Pasi doli nga burgu, Fiola Morina ndahet nga bashkëshorti i saj, ja detaj që flet më shumë. Pas problemeve të shumta me drejtsin, qetësi duket se nuk po gjen as në jetën sentimentale, vetëm pak ditë pasi u lirua nga paraburgimi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Fiola Morina po përjeton një krizë me bashkëshortin e saj Fisnikun. Kështu të paktën po flite dhe dyshimet nisin pasi Fiola mbylli llogarinë e saj të Instagramit dhe Fisnik Syla fshiu të gjithë fotot nga profili i tij. Mirë po ndryshe nga Fiola, Fisniku refuzonte ta hiqte nga Instagrami, e madje ishte një ndër të parët që pëlqente fotot e këngëtares, duke i dhënë shpresa fansave se lidhja e tyre nuk ka marrë fund. Por së fundmi, as Fisniku nuk e ndjek më Fiola Morina në Instagram dhe dyshja nuk kanë asnjë shenjë nga njëri tjetri për jetën e tyre publike.